Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithëve të nderuar zonja dhe zotrinj. Ju urojmë mirëseardhje në byro politike. Sigurisht që kryefjala e lajmeve, por edhe asaj që shqetëson sot dhe ka tronditur mund thuhet opinionin, është përfshirja e ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, aktualisht deputet i Partisë Socialiste, në aferat e trafikut të drogës. Të paktën kjo është ajo çfarë po thuhet deri më sot. Një seri lëvizjesh brenda radhëve të politikës që vinë si rjedhoj i përgjimeve të cilat u publikuan së fundmi në mediat shqiptare. Por përpara se t'ju prezantoj me panelin e të ftuarve për këtë mbrëmje, do ndalemi në një material për të kuptuar ose për të ripërsëritur në fakt sepse është bërë tetë e njohur, një pjesë e dosjes së përgjimeve të Habilajve, personat konsideruar si kushërinj të deputetit socialist dhe ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, përgjime në cilat përmendet emri i tij. E ndjekim. Pas ditën e së martës, u bë publike dosje e plot e përgjimit të grupit kriminal të drejtuar nga Mojsi Habilaj. Janë plot 416 faqe në të cilat pasqyrohen me shpjegime të detajuara. Përgjimet që janë bërë vëllezërve Habilaj dhe grupit të tyre prej shtatorit të vitit 2013. Materiali voluminoz është i grupit hetimor pranë gjykatës së Katanjas në Itali, që ka patur nën përgjim grupin shqiptaro-italian të narkotrafikut. Në këto përgjime, në të paktën 5 raste, përmendet emri i ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Kështu në përgjimin e datës 6 tetor 2013, Mojsi Habilaj nga Italia komunikon me vëllain Florian Habilaj me nofkën Lolo që ndodhi në Shqipëri. Ky i fundit i rrëfen për takimin që ka pasur në Tiranë me një person që e quan Shefi i Madh, mbi vonesën e një ngarkese droge drejt Italisë. Më kërkoi Shefi i Madh. Çfarë donte? Ja, për këtë situatën. A folet direkt me të? Po, më priti në orën 11:30, më dërguan dhe një taksi të paguar. Ç'të tha? Më tha, si është situata? I thash, çka? Më tha, mos u shqetëso, është thjesht çështje orësh. Mos e vrit mendjen kaq shumë. Duhet i thoje që ne nuk kemi faj për këtë situatë. Ja thash, mu përgjigj sa ata e kishin bërë qëllimisht që ai të kontaktonte me ta. Më tha, e telefonova dhe i thash, nuk duhet të përzihesh me lojrat e fatit. Ai i ishte përgjigjur duke justifikuar se nuk ishte për ato, por për çështje të tjera. Madje kishte thënë shefit, ç'ke për të bërë, bëje shpejt. Sidoqoftë, Shefi i Madh në fund më tha të vazhdoj punën e të mos shqetësohem për asgjë. Pa je di si është situata. Si nuk e di, ja thash të gjitha Mojsi. I thash, ne nuk kemi faj, ata na penguan, na shkatruan gjithë biznesin. I thash, në rregull atëherë. Më tha ike mos u shqetëso dhe tha të të bëj të fala ty posaçërisht. Në përgjimin e mesditës të datës 16 dhjetor 2013, në automjetin e Mojsi Habilajt, ky i fundit i tregon Sabaudin Çelajt se ka bler 2 bzylyk, një për gruan e Sajmirit dhe një për nënën. Sabaudini e pyet nëse i kanë kushtuar shumë. Shumë. 1000 euro? Sa më? 2500. 700. 10000 lek. Pa 1000 lek. Këtë shumë të kishte sjell në total? Kishte sjell 20. Së bashku 10 të 2? 2 bizylyk. 2000 euro? 9000 euro, ishin 18 dhe i bëri për gjysmë. I pagove me cash? Po. Se mos ka ndonjë kamera apo tjetër? Jo, ajo përballë gjykatës. Në përgjimin mes Mojsi Habilajt dhe Sabaudin Çelaj me nofkën Sabi me datën 16 dhjetor 2013 ka sërish referencë të qartë për Sajmir Tahirin. Në dosje shkruhet se të dy flasin për një njeri me pushtet të quajtur Sajmir Tahiri, deputet në Shqipëri, politikan. Mojsi u thot, çfarë ka më shumë se ne ai? Sabi përgjigjet duke thënë se Sajmiri ka vetëm emrin më shumë, në kuptimin e famës pozitës, por nuk beson se ka më shumë para se ata. Mojsi u përllogarit se në një muaj Sajmiri ka bërë të paktën 5 milion euro. Sabi thot se ai Sajmiri parat i humbi në fushatën zgjedhore. Mojsi u thot se ati nuk i dalin as 20 milion euro për një fushatë zgjedhore. Sipas dosjes italiane, në të njëjtën ditë Sabi i thot që për nipin e tij mjaftojnë 10000 euro për punën dhe shton se kjo na shërbente ne, por është tipilik. Mojsi u i thot që nuk i intereson nëse është tipilik. Sabi i thot që e rëndësishme është të mos bëj pyetje e të mos nxjerr emra dhe se rëndësishme është që të mos dal emri atij që i ka dhënë para. Mojsiu përgjigjet që jo dhe se nuk beson se e do të ndodh.
Sabi përsërit se druhet se Nipi do të bëj fjalë me të tjerët që i kanë dhënë para atij, për të cilin hetuesit italian dyshojnë si referoheshin Tahirit. Në përgjimin e 3 marsit 2014 mes Mojsi Habilajt e Sabaudin Çela, gjatë dialogut mes tyre, Habilaj e Çelaj u referohen krejt qartë disa shumave financiare që i detyrohen një farë sajmiri, duke aluduar më shumë mundësi për kushëririn Sajmir Bashkim Tahiri, ministri i punëve të brendshme në Shqipëri e një nga njerëzit e institucioneve shqiptare. Mendo pak, përveç borxheve që kemi, përveç borxheve që morëm, kemi 75.000 lekë që duhet t'i japim. 30 tek Xhaja, 30 duhet t'ia çoj Sajmirit, bëjnë 60. Edhe 15 anijes që na duhen patjetër bëjnë 75.000 lekë, plus 100 që janë, 72 janë të atij të Fierit, 20 të Arsenit. 170.000 lekë heqim dhe këto të shtetit që kemi. Në përgjimin ambiental në bordin e mjetit Fiat Bravo në përdorim të Mojsi Habilajt dhe Mardian Sulaj në 25 janar 2017, teksa drejtohet nga Sulaj në mjet në orën 11:02, gjendet një shtetës shqiptari quajtur Nezar. Mbrëmi shkruajt a Lolos, më tha 20 cop, i kam vën unë me Mojsiun 30 dhe 20 ti, pastaj 100 agroni, edhe unë thash, ku do i qosh? Teksa i miri, edhe unë i thash, jo vla jo, unë nuk marrë 150 euro për 20 euro. Çfarë po thua? Veç për tëndin dhe timin, 50 copi me Sajmiri. Tani ka shkuar të marrë një 100-se. I thash, çfarë jam unë? Unë nuk marrë 150.000 euro për 50 copë që kemi ne. Jo, nuk jam çmendur, i thash. Më tha, e mirë se e merë agroni. Edhe unë i thash, bëj që të duash. E gjithë kjo, sepse kishte linjen, sepse kishte kamionin. Mirim rikthyer tashmë në studio, është kohë t'ju prezantoj me panelin e të ftuarve për këtë mbrëmje, një panel gazetarësh në fakt, duke nisur me Basir Çollakun, gazetar, përshëndetje, Basir, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Artan Hoxha, gazetar i njohur gjithashtu. Artan, përshëndetje, mirë se erdhe. Ferdinand Dervishi, gazetar i ABC News, përshëndetje Dervishi. Mirë se erdhe sërish në studio dhe jemi në pritje të na ngjitet, na bashkohet gazetari Andojen Alabani, e cila sapo ka mbritur në fakt nga Vlora, shohim edhe të rejat që do të na sjell vetëm pas pak këtu në studio. Do doja ta nisja me Artan Hoxhën, me mirë kuptimin e të gjithëve, megjithëse është njeriu që zakonisht paralajmëron ato çfarë do të ndodhin. Po në këtë rast Hoxha kishte paralajmërime të sakta sepse po numërohen shenjat për këtë që po konsiderohet si rënja e Sajmir Tahirit. Rënja e Sajmirit në fakt nuk është më ministër. Nëse këto përgjime do kishin dalë në momentin që Sajmir ishte ministër, sigurisht do të ishte një goxha goditje domethënë për qeverinë dhe një goxha argument i fortë dorën e opozitës për kauzën që ajo ka patur gjatë ditë kohë. Se çfarë ndryshon fakti? Por tashmë Sajmiri nuk është më ministër, edhe pra është një pozicion, nuk është më në peshën që ka patur së pari, së dyti është në një pozicion sigurisht vazhdon të jetë kryetari i Partisë Socialiste të qarku Tiranës, si është qarku që i ka çuar në kuvendin e Shqipërisë 18 deputet për Partinë Socialiste. Pra ka çuar më shumë se 30% të deputetëve që janë të këtij mandati, pra janë prej një fushate të udhëhequr nga ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri. Por nga ana tjetër duhet kemi një gjë parasysh. Nëse kjo histori e nisur ka si objektiv thjesht Sajmir Tahiri dhe mbyllët e Sajmir Tahiri, atëherë kjo do të ishte për mua një furtun në gotë. Nuk është Sajmir Tahiri për mua maja e icebergut të kësaj historie. Ajo që ka ndodhur në Shqipëri në vitin 2016, por në fakt edhe në vitin 2015 me kanabisin, edhe pse nuk ka qenë një përhapje apo shtrirje kaq e madhe sa në 2016, nuk është thjesht një çështje dhe një mendje e marrë për si për një operacion i marrë për si për vetëm prej ministrit brendshëm Sajmir Tahiri, për këtë duhet jemi të qartë. Dhe unë mendoj që opozita sigurisht duhet ta shfrytëzojë për pjesën politike, por për atë që ne na intereson më shumë, dhe rasti konkret është pjesa juridike. Pra pjesa juridike cila është që deri në këtë moment nuk ka ende një urdhër arresti për askënd të historisë në territorin shqiptar. Në fakt mund të ketë me kaq indicie sa ka? Indicjet që janë shërbejnë për të nisur një hetim. Pastaj është tjetër gjë të provohet nëse gjenden telefonata mes Tahirit dhe Habilajve apo të rritit të personave të cilët janë ndaluar tash para marrë pandemi. Kjo ide që mund të ketë komunikime të drejtë përdrejta të përgjuara. Kjo është gjëja që ne do ta besojmë kur të dali. Është tjetër gjë çfarë ne mund të aludojmë sot, por deri në këtë moment ne nuk kemi prova
Së pari, nuk kemi urdhër arreste, prove juridike flasë, nuk kemi urdhër arreste konkrete. Unë thashtë dhe njëherë, nuk është Maja Isbergut dhe do t'ishte për mua shumë, do t'ishte thashtë fortunë në gotë në qofse situata ndalon me Sajmir Tahiri. Pjesa tjetër është, shofë edhe një loj nga Partia Socialiste, një loj distancimi në drejtim të Tahirit. Distancim apo shitje? Nuk e di. Nuk mund të them, shiko, nuk mund të them shitje, por është dal nga dalë, është distancim. Pastaj është shitje është tjetër gjë. Nëse do të kishe shitje, do të kishe veprim prokurori përgjithshëm. Për mua, dhe fakti që deri tani prokurori përgjithshëm ende nuk ka lëviz, prokurori krimeve të rënda që në momentin që ka nisur kjo situatë, ka vetëm 2 ditë që kanë morën vesh përgjithë, duhet ta gjente më ngjyrësi për mua në Katalonjë. Prokurori krimeve të rënda do shkon atje. Kjo nuk është një çështje e zakonshme. Nuk është një çështje që pret. Eskalimi i situatës sigurisht është në varësi tashmë të planit ose të strategjisë që do ndiqë opozita, por gjëja që na intereson është e vërteta e kësaj historie, sepse e vërteta është ajo që dëshmon deri ku ka arritur implikimi në nivellet larta me narkotrafikun, dhe provat vinë gjithmonë nga agjensitë e zbatimit ligjit. Mos harroni, edhe në të kaluar kemi patur shumë histori me përgjime, më dje kemi patur edhe filmime audio dhe video, të cilat janë rrëzuar dhe mbyllur. Pra, unë e shof... Po, ndërkohë na ka mbritur në anën e Albanisë, që mund ta akomodosh. Po, e shof një situatë që nëse nuk ka veprime konkrete juridike, do të sfumohet në rastin më të parë që do dalë një ngjarje tjetër më e madhe dhe do sfëstohet vëmendja siç ka ndodhur her pas here kohë të fundit, do sfëstohet vëmendja nga historia e Tahirit dhe do shkojë në një situatë tjetër. E vetme mundësi. Si mund të kapërcet pikërisht kjo fazë? Faza e përdorimit politik për të shkuar hetimeve deri në fund dhe për të mos u mbyllur vetëm me atë që mund të quhet rrëzimi. E vetme mundësi që kjo situatë pra që vazhdoi të ketë argumente, të ketë argumente dhe opozita dhe media, është që ne të dim që ajo dosja e plot aty brenda, e plot që kanë italianët, çfarë përgjime të tjera ka. Për sa kohë ne nuk e kemi atë, unë jam i bindur që italianët nuk kanë vetëm këtë dosje, sepse nga Shqipëria është zhvilluar një aktivitet shumë i madh të 4 vjeçar, dhe nëse ne do ta merrim që ata kanë vetëm që ata kanë paragraf kanë përshtypjen. Që ata kanë vetëm një dosje, atëherë kjo do të ishte qesharake. Por historia është që së pari që situata të lëvizi duhet të shikojmë veprime konkrete. Për sa kohë nuk ka veprime konkrete, pra veprime konkrete janë lëvizje të organit akuzës. Kur unë të shoh repartin special të lëviz shkoj të hedh hekurat atje, atëherë do filloj ta bëj. Kujt e hekurat, se mirë ta. Personave që tek nëse provohet aktiviteti i Tahirit, unë jam qytet kriminalisti, u provua po. Dua të shoh një kriminalist shqiptar në bankën e të akuzuarëve të japi llogari për implikimin me krimin. Në rast se kjo nuk ndodh, sigurisht që kjo është duket si ëndër e pabesueshme. Unë sinqerisht e mendoj që një ditë mund të ndodhi kjo, po në këto momente me një prokuror që i mbaron mandatin pas një muaji, me mënyrën se si ai gjithmonë ka thënë do të bëj arrestime në vjesht edhe deri tani. Kanë kaluar shumë vjeshta. I vetmi arrestuar ka qenë, pra i vetmi kok turku ka qenë një kok greku, pra Spiroksera. I vetmi ministri i shkret që u arrestuai ishte ministri me mini korrupsion. I vetmi ministri me çfarë me çfarë ndërtuar deri tani. Imunitet politik, vetëm ai përfundoi në burg. Pra, duke parë në këtë prizëm, unë them që kjo histori deri tani është na shërben ne opinioni publik për të hedhur dritë, domethënë mbi zëra që kemi dëgjuar vazhdimisht, por që të kthehet një provë juridike dhe të kthehet besimi i qytetarëve te autoritetet e ligjit në Shqipëri dhe po ashtu te kjo klasë politike është kur shikoj veprime konkrete. Sa kohë nuk ka veprime konkrete, kemi deklarata, kundër deklarata. Deklarata këtu, deklarata këtu. Doli shefi opozitës para disa ditësh me foto, dolën ata me foto në krau tjetër. Ndërkohë nuk lëvizi askush në këtë vend, më vore dalë ata që dalin. Këto janë normat e lojës politike deri tani në. Po loja politike nuk na çon askund përveç se faktit që bëhet. Sepse nuk ka denoncime konkrete hoxha. Loja politike disa herë. Sa që kemi përsëritur gjithmonë. Loja politike na bën që ne duhet të durojmë 4 vjet që të shkojmë prapë te votimi. Ndërkohë kjo është një situatë që nuk të zgjidh ndëshkimi në këtë vend, nuk duhet të vi më thjesht nga vota e qytetarëve. Duhet të vi nga zbatimi i ligjit. Okej. Çollaku, ndodhi kaq rastësisht publikimi i kësaj pjese të zbardhur të dosjes së përgjimeve, mendon? Sepse vetë the pak më parë që ky është vetëm hyrja e dosjeve që disponon drejtësia. Do të thotë që është kopertina e dosjes, ajo çfarë ato 416 faqe të thona deri tani, por e dashoj diçka ndryshe nga ajo që përmendi tani. Unë them kemi ngjarje konkrete dhe kemi kushtet e flagrancës se kemi njerëz të arrestuar. Në pamundësi për të bërë kjo në Shqipëri,
për arsye të përfshirjes politike ka ndodhur në Itali. Është një grup i strukturuar kriminal, janë habilet, cilët janë arrestuar në Itali, po pse janë arrestuar atje? Këtë drogë të prej 4 vjetësh transport të pandërpreta kanë marrë në Shqipëri. Nuk besoj se e kanë marrë nga Milano, e kanë çuar në Lecce, apo në Catania dhe në Sicili. Gjithë këto ngarkesa, gjithë ky trafik. Tani janë duke uftilluar, janë duke dalë detajet se kush janë bashkëpunëtorët, kush janë lidhjet, kush është mburoja, kush është pushteti që ka shkuar mbrapa dhe ka siguruar infrastrukturën e mosprekjes. Këta njerëz kanë qenë të paprekshëm dhe këta ishin shndruar në protektorë edhe të disa grupeve të tjera kriminale. Ishin tutorët e ndarjes të parcelave, të ngarkesave, të orarit nisjeve, dhe ishin posi orar trenash. Unë do nisën para ditë, ti mas ditë, ti nesër në darkë. Që mos përplasëshin anije dhe njëra tjetër në detë, apo skafet, apo dhe avionet, sepse miqyrnin edhe qelizën e fluturimit të avionet, nga Divjaka dhe nga Pishpora e Vlorës. Gjithë kjo trafik me çdo lloj mjeti të mundshëm që lëviste, që nga katër këmbëshat e deri tek avionet, është kontrolluar nga ky grup. Hiperbolizohet pak shumë. Nga ky grup kriminal. Se duket si një gjë shumë e madhe, shumë gjigante, për ndodhur në një vend kaq të vogël. Dhe nuk mundet që gjithë të gjë të madhe ta mbajmë mbi shpatulla ish-ministri i brendshëm. Është një nga instrumentet, një nga elementet. Nuk mund të themi në nesër mes që kryeministri s'ka ditur asgjë. Ka bërë me Mehdi Kok vetë, thotë, s'di gjë fare. Si s'pas ka ditë kam dy ditë që gjoj krahasime të rastit Sajmir Tahirit me Mehmet Sheon. Po, ka ndoshta i përfshin qarku, i përfshin qarku nga vin. Dhe po do dalim këtu. Ai ka bërë këtë punë me lejet kryeministrit. Kushdo që ka një iluzion ndryshe, ka një përpjekje për ta veshur disi politikisht. Ne mbetet te faktet konkrete. Dhe konkretisht kemi tonelata me drogë të quara në Itali dhe në vende të tjera të Bashkimit Evropian dhe nuk është vetëm kanabisi. Ajo që unë do të them, pak nga gjëra që di, kam ndjekur këtë çështje për 3 vjetësh, jo për 3 javësh. Nëse italianët kanë filluar hetimin në shtator 2013, unë të paktën jam përballur me këtë çështje në gusht të 2014. Një pyetje, sepse ti ke bërë edhe intervistë, mos gabojmë, me Zaganin natko e të tjerë, me Dritan Zaganin dhe e ke ndjekur. Si është e mundur që kjo çështje shpërtheu, që me këto intervista, që me denoncimet e Zaganit, dihej që drejtësia italiane ishte duke hetuar për këta njerëz dhe këta njerëz kanë vazhduar të qetë trafikun e tonelatave, sikurse thoni ju, drejt Italisë. Ka pasur... Si është e mundur kur dihet që gjëja e parë që bëjnë autoritetet lizbatuese, sidomos në vendin fqinj, nuk po flasim për tonat, edhe tonat sigurisht, po ndoshta jo me korrektesën e italianëve dhe të tjerëve, vën personat e dyshuar në përgjim dhe këta njerëz flasin kaq hapur. Si është e mundur, se po arrestoj pyetjet për të gjithë në fakt, si është e mundur që këta njerëz flasin për të paktën 30 persona dhe flasin me Nofka dhe për ministrin që duhet të ishte personi më i mbrojtur, qoftë edhe nga këta vetë sepse u interesonte, flasin me emër konkret. Mund të më sqaroni? Ajo që diun është konkrete. Se duhet besojmë naivitet trafikantësh? Ajo që diun është konkrete. Përveç intervistës së Zaganit që tashmë është publike prej 3 vitesh, unë kam një tjetër intervistë të një agjenti të antidrogës së Fierit prej 8 vitesh, të cilën nuk e kam publikuar ende, që rrofen detaje të shtuara për trafikun e drogës në Fierë, në Vlorë. Që është në njëjtën linjë me Zaganin. Në të njëjtën linjë, duke sjellë dhe detaje të tjera me të vërtetë shokues. Mlidhej bordi i mafias një herë në muaj. Kush është bordi i mafias apo byroja e mafias me qenjen e byroja politike? Drejtuesit e policisë dhe drejtuesit e organizatave kriminale takoshin rregullisht një herë në muaj. Çfarë bënin ata? Ndanin parcelën, ndanin hiset e pushtetarëve, ndanin gjithë agjendën kriminale të zonave. I gjitha kjo është në inventar dhe është në proces verbal të agjendave të policisë se ka policë të ndershëm pafund, ka prokuror 8 vite ka qenë agjent të antidrogës. Ka prokuror të ndershëm plot, nga 300 prokuror. Është koha për te Sajmir Tahirit atë. Dhe sigurisht që është për te Sajmir Tahirit. Sajmir Tahirit. Normalisht, atë ajde gjendë të implikuarit. Ka një gjë. Implikuarit të tjerë të politikës. Agjent po të marrësh sepse fal teknologjisë, oficerët kanë përcjell informacionet e tyre, denoncimet e tyre, edhe të burimet e tyre që i kanë në rrugë elektronike tek EPROR deri në drejtorinë e përgjithshme. Ka shkuar gjëra të krime të rënda. Ka pasur 2 herë raste të regjistruar për ta hetuar këtë çështje. Ka shkuar te krimet e rënda. Është pushuar, është pezulluar. Janë dërguar 20 numra telefoni, 30 na dalin nga Italia deri tani, për ka kërkuar sektori antidrogës që të përgjohet. Që nga Habila, nga Dalimi i famshëm i Vlorës, që krimet e rënda, gjykata e prokuroria vendosin 2 herë mos fillim hetimi dhe mos përgjim. Ç'ndodh? Pasi agjenti antidrogës
shefët e sektoreve, drejtuesit, rakordojnë tek sektori i përgjimit që duan të numra 20 apo 30 numra të marrin përgjim, ç'ndodh? Nga qendra e famshme, unë sigurisht ishte qendra operacionale ku vendosin vetë banditët, na vinë përgjigje që këto numra janë të fikur. Mas 4 ditësh numrat na fikën, kush i fiku këta? Pse nuk fikën italik këto numra? Atje flasin. Këtu fikën, sepse shkon zotria që është në bordin e mafjes, paguan parat, merr edhe informacionet për oficerët e policisë dhe shkon të nesme dhe kërcënon oficerin e policisë. Pse më ka përcjell numrin për përgjim? Dhe kjo nuk është në padienin asë të drejtuesit policisë të Fierit, ku ka qenë një numër i madh oficerës policisë të përfshirë në këtë histori të rogë. Sepse, pak të nga të gjohë që di unë, Fieri është magazina e heroinës dhe e kokainës për rajonë, dhe jo vetëm për Shqipëri. Janë përcjell në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, kur një numër i madh zyrtarës kanë pasur dieni. Prokurorësh nga krimet e rënda, gjykatës nga krimet e rënda. Ky numër i punonjësve të drejtësisë nuk ka qenë i painformuar. Kanë filluar hetim, janë pezulluar, janë pushuar. Kush i pushoi? Dhe të gjithë këto nuk mund ta konvergojmë dhe ta kulmojmë tek i vetmi ish-ministri i brendshëm, që është një aktor i rëndësishëm. Ka dhe aktorë të tjerë, sigurisht. Nuk do të ndalemi. Ne kemi edhe ministrin e brendshëm. Ti i themi pokushërinë e 70-10, ministrin të brendshëm nuk i themi pokushërinë e gradës 0.5, vëlla. Apo zoti Truçi që nuk shkon në Amerikë sepse prapër histori trafiqesh. Okej, okay, pra, mirë, që të kemi mundësi të sigurisht, do kemi mundësi të komunikojmë padyshim. Ne kemi shumë. Ndërvishe, është skenar kaq i mirë strukturuar, sa duhet të kujtoj që para një 3 vitesh, në fjalë kur ishin në pushtet socialistë, një vit diçka tjetër, është djegur një depozitë e madhe pranë laboratorit kriminalistik, ku ishin 100 të paktën rreth 100 prova kanabisi, për grupet ndryshme të kapur aty dhe kishin... Po, pas ju dojsh, apo jo? Ishin 100... Kishte azje të rëndësishme, nuk kemi humbur azje. Pas djegjes me bluri, është dhe që ishte djegur me dritë të ftohtë. Pra, neoni, që është dritë e ftohtë. Neoni, po ta prekës me dorë, është i ftohtë. Dhe pse është ndezëm. Në çdo rast që ishte bjerë poshtë, bje i ftohtë. Kjo, këso të raporti me fjallë nga laboratori kriminalistika, apo nga vetë policia e asaj kohe, që së është tani e tanishme, shkruhet që është komplet e idioteske dhe paligjshme që u doq nga neoni, nuk thot as nga llamba, nga llamba okay, po nga neoni që është dritë e ftohtë. Gjithsesi, të vinë në situatën, nuk e dim se kush ishin ato, 100 prova për sa grupe shpëtuan. Mostra kanabis ishin janë të zvëndësushme. U doj një disa mostrat vogla, ne qëmë këta tonë atë. Kishin marrë të mdhaja. Mi fjallë, ku titë më thoshin, ishin një me një gati, kishin shumë kanabis brënda. Më karën një zvëcojmë atë vërë. Nuk besoj se kanabis i ndryshon nga krajin nga krajin. Gjithësi, kjo është një gjë që e rëndonë situatën. Desha të ashtoja të këto argumenti që po thoshtë të basirë. Tani, jemi në këtë situatë, është bërë publik një përgjim. Ky përgjim ka vërtetuar mbjellje masive dhe trafik masiv droge në drejtim të Italisë. Pra, shifrat që shohim në atë përgjim janë miliona euro. Flitet për 3.5 ton hetimi total, barazë me 20 milion euro. Pra, kjo është e vërtetuar. Pra, kemi vërtetuar mbjellje masive në teritorin shqiptar dhe trafikim masiv nga grupet kriminale shqiptare në drejtim të Evropës të sasive gjigande të drogës. Tjetër, ky material sjell hedh dyshime të rënda për lidhjen e politikës në mbjelljen dhe trafikun e drogës. Hedh dyshime të rënda. Në krye, në krye vendoset... Jemi në kuadrin e dyshime të rënda, apo jemi në kuadrin të rënda? Në kuadrin të dyshime të rënda, pa provuara ende, por jemi në këtë situatë. Dhe në kryet këtyre, vendoset vetë ish ministri i brendshëm. Hedh dyshime të rënda në përdorimin e parave të drogës në fushatën e fundit zgjedhore. Që e ngre me të fort, e ngre me të fort. Tani, në këtë moment, situata për pozitën është rënduar shumë. Për pozitën, pra për pozitën aktuale, për kryeministrin dhe për pozitën aktuale. Është rënduar shumë. Ata nuk din dhe nuk në base dhe i friksojnë shumë se si do jetë reagimi i opozitës në këtë rast. Në rast e përgjimet dhe etimet kanë 8 vjetë si shtot Çolaku, do të që do kemi emra dhe nga opozita aktuale? Kjo që ndodhi justifikoj gjitha... Apo jo,
kjo që ndodhi justifikoi gjithë aksionin e opozitës të 4 vjetëve për kriminalizimin e për drogën etj etj. Dhe kjo e motivon opozitën ta vazhdojë njëjtin aksion. Kta nuk e din se ku dhe si do shkojë. Dhe në këtë rast, kta janë duke kërkuar një kokë turku. Më komode është të bëjnë një kokë turku, të marrin Samir Tahirin, ta bëjnë kokë turku. Ju do të thonë, t'i japi dorëkën si deputet në funksione dhe tjera tjera. Ta linçojnë politikisht. Kaq. Kjo është më komodja që mund të ndodhë. Pra, po si kur të flasë e Samir Tahiri? Po pra kjo është, këtë doja të pyetja. Në rast se Samir Tahiri vendosë në lasë, Çfarë ka thënë Rama, çfarë ka thënë Gjafa, çfarë ka thënë Ruçi, çfarë ka thënë Tahiri? Nuk besoj se mund të flasë se është vetë. Të lutem, jemi të gjithë maj. Lutem, ne jemi kolegë që e njohim mirë dëgjoj. Gjithë këtu kemi 100 vjetë gazdari që jemi në të pesë këtu. Kemi një shekull. Dhe e dim të gjë, pra ta lëm pak politikën. Unë mendoj, që është më mirë teknikisht dhe terren. Ora kam bërë, tani ka bërë pa fund, po nuk kam bërë në disa parcelë. Qenë të pelenë atë dje... Oke, nëzire më abërë. Në rrasë e sa një të ajeri vendos të bëjë harakiri. Janë bëjë rrët 6 milion rrën kanabis. Mor, nuk, janë depozita plot më diun. Pra edhe këto 6 milion rron. Ata djegi veten por të flasin. Secila rron ka pas taksat e drejtorit të policisë, të prokurorit, të gjykatës, të ministrit dhe të kryeministrit. Dakor. Edhe këtë e pranoj unë, jo të gjithë drejtorët, jo të gjithë drejtorët, jo të gjithë. Nuk është policia aktuale apo çka nuk është policia totalisht e implikuar. Aktuale apo çka? Drejtorët janë 12, nuk janë më. Jo, as 12, asnjë rast. Të 12 drejtorët apo ashtu? Jo, pjesërisht. Pjesërisht. Deri ku mund shtrihet? Për pyetjen që më bëre. Politikani parë dhe i fundit që mbaj mend në këtë vend, që ka dalë nga gjërizi ku ishte dhe foli, për fat keq u nda nga jeta disa ditë të parë, është Dritan Prifti. Pra i pari dhe i fundit që e ka bërë atë. Dhe u gjykua, o xha. Dhe nxori, u gjykua madje nga opinioni. Nxori një provë me video, domethënë me zë dhe me figurë. Ajo provë që nxori ai, u rrëzua edhe pse ekspertët britanik dhe amerikan e vlerësuan si provë të vlefshëm. Ekspertët shqiptar e nxorën një provë të pavlefshme. Dhe gjykata e lartë. Ekspertët shqiptar kanë bërë me kancer gjysmën e trafikantëve. E Shqipërisë, pra, janë gjithë gjallë. Jo, tjetër gjë do të them. Gjykata e lartë e Shqipërisë dha një vendim unanim në këtë rast dhe mbylli si videon e famshme Meta Prifti, ashtu dhe videon Meta. Ishte vetëm fare gjykatës. Prifti, fare prokurorisë që e la vetëm me një provë, apo këto një dëshmi dhe një përgjigje. Tani ata nuk ishin rrugë ku të shkonin si gjykata si prokuroria. Nuk ishte dashë. Po them që shërbimi publik që i bëri absolut, po. Shërbimi publik që i bëri vendit dhe opinionit shqiptar Dritan Prifti, tashmë i ndjer, është i jashtëzakonshëm sepse na tregoi të gjithë atë që ne e përflisnim, ai na nxori me pamje. Dhe çdo shqiptar sot po ta pyesësh, pavarësisht se ai ka ndruar jetë, e ka të fiksuar në memoria të bisedë. Ajo bisedë nuk shërbeu në fakt për asgjë juridikisht. Përveç faktit që në një intervistë tjetër të Dritan Priti mbaj mend që një biznesmen i fuqishëm, i cili u akuzua për kontrabandën e naftës Virgin, a i përfundoj i pandehur, i arrestuar... Po për plasja e videove, pasaj u shbletësua dhe edhe i lojë denonësit... Dhe në rrasin konkret, unë, sinqerisht, do të shpresoj që një gjithë tjilë të ndodhi. Por them që ne ende nuk kemi arritur në stadin që njëri mes uqerve të pendohet dhe të heqit dorë nga ngrënja e mishit e dali, thotë unë do ha bardha një. Tahiri është afër piramides dhe një farë mënyre është në kupolën e drejtim të kësaj piramide. Ka qenë. Aja është më mirë të shërbej. Ka qenë pra, dhe besoj se arkivi, po flasin për gjarë që ka ndodur, dhe është pjesë e arkivit të këtyre ngjarjeve. Tahiri tani do të flasë çfarë ka bërë, ai ka arkivin e vet, Basir. Praktisja që ka bërë PS-ja është pranimi i asaj që ka ndodhur. Ka arkivin e vet. Po sigurisht. Ai do filloj të sulmoj dha me arkivin e vet, se këta. Po edhe ai ka arkiv, çfarë arkiv ajo? Po që mos them se si mund të ketë një pjesë blofi në të gjithë këto? Jo, blof nuk do ta quaj. Un një pjesë, nuk po flas gjithë. Një pjesë mbas. Mund të ketë një pjesë blofi, nuk ngelet. Sepse ka, jo, ka disa faktorë. Ajo që pyeta pak më parë, që si është mundur që njerëz që merren me këtë lloj aktiviteti kriminal, përdorin nofka për njëri tjetrin, për pjesën më të madhe të bashkëpunëtorëve dhe përmendin me emër atë që duhet ta mbrojnë faktikisht më shumë se të tjerë, se janë kaq naiv tani. Një fjali do të thotë. Një lloj trafiku që zgjat kaq vite fundit kaq naiv. Do të thash me CSD-a, pse nuk ishte Godfather i atij? Ishte Godfather. Kush ishte Godfather? E morën vesh në herë? Me Basirin, mbaj më nga viti 2002-2003, kemi pasur një djali kryeministrit. Pa. A morën vesh në kush e djali kryeministrit? Asi herë. Pra, jemi në dhe unë, pra ne i mshoj kësa historie dhe këm ngullë të kjo historie. Nëse ne duam të ecim për para, drejt bashkimit evropian, ku synojmë të shkojmë, dhe të ndjekim rrugën e vëndeve rrëth e rrugën,